thëmë të mërëm këtë neshe, të mërëm dhe neshe në ditë shtunë, pas të dhe një konferencë për shtëpë që të shërëm gjitha këtë pozitat edhe këto, sepse po edhe shumë baltë, po bojnë e sigurin e Gogoli Shkodrës, kur nërkohë është e kundërta, njerëz dhe duhet jenë pak mirë njosa, me gjithë kjo nuk egziston në Shqipni, jo vetëm Shkodrë po në Shqipni, duhet mendojnë se çka kena kalu e çfarë peripecine është kena pas për marrë këtu. Nuk duhet mendojnë që ne kena pas gjithçka në dorë dhe se kena dhën, ndoshta s'kena pas asgjë gjë dhe kena dhën. Gjithsesi, një ditë tjetër do të japim një konferencë, do të dalë një konferencë për shtyp edhe të shërojmë gjitha pozicionet këtu. Është një negativ për dorëheqjen këtu? Kjo është një herë përmes Vllaznia para, kash, nuk është e rëndësishme, është grima kalamishi X Y i Vllaznia kohë 100 vjet. Ajo është kërku dorëheqja? S'ma shkërku dorëheqja nga asnjëri. Gjithë kjo zhurmë, gjithë kjo, ai na zot që ta çojmë këtë skuadër përpara. Çfarë do më bë? Do na mendru lojtar? Këto lojtarë janë. Çfarë mendojmë që s'kan cilësi, kanë cilësi. Hajde ti bëjmë të luajmë futboll. Ti plotësojmë ato kushte, ato mundësi që kena, nuk sjellin kur gjë fjalët e tepërta, besoj që gjithë e dim që janë fukarallëk. Të mendojmë për të mirën e Vllaznisë, as është Grima, as është X-i, as është Y-i, nuk janë shumë të rëndësishëm emrat, e rëndësishme është Vllaznia. Unë mendoj që kryebashkiake nuk ka informacionin e dur, pres që atë morën informacionin e dur, pres që edhe atë në thrasin takim posaçëm, ashtu siç ka thirrë shumë e shumë specialistë të tjerë, nuk jam kundër që thirrën specialistët, por ne nën punë. Do të thirrën ne, sepse oj dim ne çka ka kjo Vllazni ose din kush. Kështu që është e mirë të thirrën, bashkëbisedojmë dhe tulena për të mirën e Vllaznisë. Nuk ka hiç vlerë, hiç s'ka si rëndësi, është Grima, s'është Grima. Nuk po punojmë për vendin e punës. Për vendin e punës dëgjojmë një vend punë tjetër, ndoshta më të mirë se kjo nuk është punë, kjo stres. Deri tash? Nuk ka si gjë konkrete, unë nuk kam informacionin më advokat, unë ka kohë që nuk kam informacion shumë për Vllaznin, ka kohë. Ka shumë kohë bile, mund të thonë ndoshta çysh në mars, që unë s'kam informacionin nevojshëm për Vllaznin. Dhe të mjaftushem, të lutem. Dhe shojmë, besoj që dhe të ketë një mbledhje e bordit, besoj që dhe të bëhet diçka që shumë shpejt zgjidhet edhe emri të njëjtë tashmë. Thashë, nuk do të lëmë tënë edhe për i ditë tjetër më vonë. Marrën kjo neshë, marrën e neshë, ashtu mos ne ulën bisedë. Po si s'kena shpresë më, por do gjithë secili për nesh duhet të ketë shpresë. Gjithë secili për nesh duhet të mbështesin këtë ekip. Po nuk e mbështetim këtë ekip. Po morëm me kritika, po vend, po me lloçë kot, ne nuk kena bë kur gjë vetëm dëmtojmë Vllaznin. Nuk është ky momenti me nxjerr kritikat. Të largohet kush është më largu, s'është hiç problem, po hajde të mbështesim Vllaznin. Kjo është kryesoria.